Zonja, vez do të rinjimin broma, mirë se takohemi në argument. Macedonia tashmë 3 vite rjesht po balafaqohet me një krizë të rëndë, qoftë ajo në aspektin politik, juridik dhe së fundmi edhe me një krizë qeveritare. Situatë tensionuar po mbretëron edhe në përrrugët e Macedonisë, madje me paralajmërime për tensionim akoma më të madh të situatës nëse shumica e re parlamentare tenton të formoj qeverinë e re. Kuvendi akoma nuk është konvokuar. Debatet, kundër debatet, replikat, kundër replikat, fjalimet e gjata vazhdojnë edhe në javën e tretë në kuvend, ndërsa fundi akoma është shumë larg. Pra, nuk dihet se kur do të konvokohet dhe a do të konvokohet kështu siç ka filluar kuvendi, dhe të mos flasim për formimin e qeverisë që duket sërish akoma shumë larg. Dhe friga nga eskalimi i situatës ekziston. Në argument në këtë temë sonte diskutojnë analistët politik zoti Alaidin Demiri, mirëmbrëma zoti Demiri. Zoti Albert Musliu, mirëmbrëma zoti Musliu dhe profesori universitar Isa Spahiu, mirëmbrëma zoti Spahiu, mirë se erdhët në argument. Zoti Musliu, edhe Gruevski edhe Ivanov, siç duket me prononcimet e tyre të fundit si deklarata këto le të themi të cilët kanë karakter paralajmërues dhe kërcënues sikur po e betonojnë krizën. Sa mund të llogariten si serioze këto deklarata nëse thuhet se synimi i Zaevit për të marrë timonin e kryeministrisë është i pamundur derisa Ivanov është president, sepse sipas Ivanovit edhe nëse të kalon të gjitha pengesat juridike, Zoran Zaev asnjëherë nuk mund të bëhet kryeministër i vendit, sepse e ka në programin e ti platformën që këto e cilësojnë si platformë e Tiranës. Sa janë serioze këto prononcime dhe sa janë për masat e seriozitetit? Si do të te kalohet kjo situatë? Kjo do të te kalohet kur shumica e re do të marrë guximin të realizoj vullnetin e popullit cilët ja ka dhënë zgjedhjet e dhjetorit. Këto deklaratat e Ivanovit, Gruevski, këto, jo që nuk janë serioze, këto janë papërgjithshme totalisht. Unë gjithashtu një deklarata e Gruevski në një shtet normal do të penalizoheshte. Do të thotë thirrësh në rrëzimin e institucioneve në formë të dhunshme penalizohet. Profesori e din të tof, tre djem, tri, futën në burg, pëse bën një vizatim atje taj në nënkalimi. Se gjoja ato e rezikojshin shtetin a një shkrye minister i cili nuk mund të justifikohet ma se nuk e din, jep deklaratat cilët thirin rënimin e institucionet. Ka në qeter për Ivanovin, realisht shumë komente kemi dhanë si qëfar personi është. Jo që nuk është serioze. Ajta është ka fillu cilët si kërë e është prona ati të gjithë ki sistemi juridik, varet për e vullnetit ti, anë mëngjes, a do t'i pëlqej Zaevi ose jo. Këto janë deklarata fëminore, po të kuptush me janë, se folet për një grup njerëzish cilët realisht të vetë me nëmbrojtje të ashtë cilën e kanë për i balafaqimit me gjithësorën, është endenjërit në pushtet ose mos lejimi që një shumicë e re të formohet, krijojë qeveri edhe të lirojë institucionet. E kjo kapje institucioneve nuk është definimi jonë, kjo është definimi edhe i Komisionit Evropian. Në raportin e fundit thuhet se Maqedonia ka institucionet kapuna. Ashtu që çdo kërkim i ndonjë shkaku logjik, i cili del jashtë kësaj, se këto kanë frikë të ballafaqohen me gjyqësorin, është i panevojshëm. Ne jemi në atë fazë. Si do të zgjidhet kjo? Thash, duhet shumica e re ta marrë guximin dhe përgjegjësinë, se ne kur kemi dalë të votojmë, i kemi votu, pavarësisht kushtin e ka votu, pavarësisht, po një shumicë më e madhe e ka votu këtë shumicën e re parlamentare, ajo atë duhet ta reflektojnë në një qeveri të re dhe të fillojnë me proceset cilët do të fillojnë të stabilizojnë Maqedoninë. Nuk mund të jenë tash si shoqëri, edhe si elita politike, edhe si shoqëri, subjekte politike, ti plësojmë dëshirat e individve për intereset e tyre personale, edhe mendoj se është edhe kohë e fundit, që edhe shumica e re të vëtërhek vërejqen gjithë këtyre, cilët protestojnë edhe përdorin fjalë cilët janë të papranueshme, se në Maqedoni çdo kush që thën ligjin, do të ta marrë përgjegjësinë edhe për atë. Ato deri tash nuk kanë bënë një incident formës më të madhe, po kanë bënë incidente verbale.
tash nuk mund edhe... Ju thoni që janë deklarata fëmirore, po deklarata e Gruevskit... Deklarata të pa përgjeqme janë ato. Të pa përgjeqme, po në rast të ndonjë përpjekje që me fort të merret pushteti, atëherë do të ndodhë populli. Dhe kjo është thirrje publike e popullit për të dalë në rrugë. Po tash ja valla që... Ja valla që ajo... Kush kundër kujt, zoti Musliu, këtu duhet të balafaqohet? A duhet ta, thotë Gruevski, se nëse shohim fjalorin atyre të cilë protestojnë, për ato reziku maj math jemi ne, për ato cilë duhet luftojnë njën bashkë kombasit e tyre Macedonas. Pra ne thëmë, se këtu ka një loj fjalesh, gjyse atyre të cilët fjalin, folin në këto protestet, jenë artista, ato e kam profesion edhe të ndryshojnë identitetin si pas nevojës. E treta, aj duhet të definohet kush jenë ato dhe cilët jenë ato cilët e ka reziku sovranitetin e Maqedonis, identitetin e tyre, kështu më rrath. Pra në thëmë, ato jënë deklarata jo serioze dhe të papërgjeshme, se janë në njerë shkojnë edhe në kufimin e deklaratave fëmijërore, po edhe atë përnë. Po të themë, shumica e re ka përgjeshin që neve si qytetarë, në mbroj, jo vetëm prej sjelljes të papërgjeshme tyre, por edhe prej fjalorit të papërgjeshme, se në Maqedoni nuk mund t'ju të përdorë një gjdo fjalë edhe t'ja lagni asaj. Duhet të keni përgjegjësi edhe për fjalën e folur. Prandaj tham, tash sa e kërkojmë fajin te Gruevski, i cili tash lufton që mos ballafaqohet me gjyqësorin edhe grupi i tij, as duhet ta kërkojmë edhe te shumica e re, e cila duhet tregojë një vendosmëri, një përgjegjësi edhe të na nxjerrë nga kjo krizë, se kështu si kanë filluar këto, ne mund edhe 4 vjet vazhdojmë kështu. Pastaj mund të kemi zgjedhje të reja, po edhe 4 vjet prapë mos kemi. Domethënë, kjo qeveri tash do të jetë qeveri derisa këto dalin pension, se nuk do të lejojnë pakicat parlamentare të krijojë qeveri. Është e papërgjeshme, është edhe qesharake, po ja valli që ne që 2-3 javë jemi në atë pozitë. Zoti Demiri, a është kjo munges guximi, munges strategjie, sepse tash më shumica parlamentare, le të themi prej 69 deputetësh që nga dita e djeshme, pasi edhe zoti Thaçi tha se është radhitur, do të thotë që VMR-ja ka mbetur e vetme me 51, por kemi shumicë të theksuar me numër 69 dhe akoma nuk kemi shumicë parlamentare. Është munges guximi, munges strategjie. Çfarë duhet të bëjë lideri LSDM Zoran Zaev? Shqipe, u knaqa si e sqeroi Alberti. Është sqerim teknik, teknologjik dhe për një shtet normal si duhet bëhet. Dhe i ke shumicën, i ke pakicën, i ke këte, i ke ate edhe bësh. Mirë po, për disa herë në Maqedoni nuk është e parë që përgjitet problemi i përgjegjësisë politike. Pse përgjiten partitë politike dhe pse veprojnë. Edhe këtu vijen shpreja ajo që Alberti pak e preki, po nuk e zhvilloj matutje, a unë du të zhvilloj pak matutje edhe të shohet. Ideja e partisë politike të VMR-s është e Maqedonia është e jona, ne jemi Maqedoni dhe gjithë tjerët janë ata. Dhe kjo është logjika e VMR-s, e Gruevskit dhe gjithë asaj. Ideja e LSDM-s është pak ma fluide, se në fazat të ndryshme LSDM-ja nuk ka pas konsistencë. Edhe sot ka problemin e konsistencës. Qka paracet edhe qka duhet bëje. Se teknikisht po të shohim, LSDM-ja e ka shumë lehtë me këta partnerë tjerë, 67 deputet që i ka, e ka shumë lehtë të veproje. Pse është lehtë? Një, duhet të suprimoje veprimin e kryetarit, që është antikushtetuese. Ajo është veprim politik. Dy, duhet të suprimoje veprimin e kryesusit këqillit, për arsye se u shkel regulloria e parlamentit, kur Fejanoski e murë thë unë jëmë kryesus. Regulloria atë nuk e thotë. Qëfar thotë regulloria? Regulloria thotë deputeti mai moshuar duhet të venë në shërbim me idejen me deputetin më të vjetër, se aty nuk ka ma fitu, se deputetin më e vjetër të vene, e këtu ishte Manelovski. E të është përqitit dilema. Pse LSDM-ja këtë lejoj? Pse BDI-ja këtë lejoj? Pse partit tjera kretë lejoj?
Shërin e këti lejimit sot e shohim. Sot, për arsye se, a i ka qenë projekt. Projekti i vëmëros, si do të veproj. Projekti tjetër. LSDM-ja nuk kishte edhe, pse flas për LSDM-n, po për Çmisën. Nuk kishin alternativë se kur kryetari e shtetit e shkel kushtetutën. Kryetari i shtetit e shkeli kushtetutën. LSDM-ja nuk kishte alternativë. A duhet të kishte? Alternativat janë të ndryshme, prej më thjeshtës. E thjeshtë a thush, kryetari i shtetit është veprimet e ti janë jo normale dhe e qmajnë të smurë. Jo të smurë fizik, jo të smurë psikik, jo të smurë, i themi, këtë e shpallim jo legjitim. Ashtu si mund të shpallim jo legjitim kryetarin e parlamentit të veçpallur, se një gjë duhet të kenë të kjarët gjithë njerëzit. Veljanovski është i veçpallur. E shkelën ligjin. Tjetri e shkelën kushtetutën. Pa aftësia e opozitës është këtu. Se këtë gjëna nuk i shfrytëzojnë. E të shumë duhet qëkoj ma të tje. Pse nuk i shfrytëzojnë? Enigma që ndronë. Pse Ali Ahmeti nuk e sqaroj, pse nuk koalicionon me Gruevski? Ngele e pas sqarum. Njeni tha, jemi kundër shovinizmit shqiptar, përdorimit e gjuhës, qëtri tha, ajo është kundër gjukatës prokurorisë speciale. Edhe këtu lindin ato loja që janë specifike për Balkan, ku përzien punët. E dini, tratari edhe patriotik, këtu është punë e momentit. Të pak të në opinion është pronunësuar se është razitur ka LSDM-ja, do më thanë... Jo, kjo është mashtrimi më i madhë. Ali Ahmeti dhe BDI-ja, prej ditës parë, deri sot, me deklaratën e mbrëmshme, që tha se nuk ka dritë në fund të tunelit, a di një qëka është kjo? Politikani që thotë nuk ka dritë në fund të tunelit, mirë duhet zhduket, duhet jep dorëhekje. Politikani nuk merë mandatin që tregoje se jemi në erësi. LSDM-ja është ajo që duhet të bënë strategjin këtë rast, asnjëherë, asnjëherë. Sepse mandatar është Zoran Zaevi. Asnjëherë. Pse? Për arsye se, kur ke partner të koalicionit, një politikan që thotë s'ka dritë fund, erësirën të ofra, atë duhet të zhdukish. Me qeni moralshëm e me njerë t'jevë dorëhekje. Me pas elektorat më të vendishëm, duhet kërkojnë impeachment për deputet. Ti s'mund të bësh deputet të më nga tregojsh erësirën. Erësirën ti mund të akriojsh. E treta, prej fillimit dheri tash, gjithë tezat e BDI-s kanë qenë në favor të thellimit të krizës dhe në shërbim të vëmëros. Cilat janë? E fundit është, hiqi ministrat, puna ma e letë që mund bëhen, hiqi ministrat, a i thotë, ligjës mi lejon. Në nën tjetër, ligji e lejon, shkeljen e kushtetutës. Kontrast, jo ve kontrast, s'kom termin tjetër, Albert, dhe ma me dhe një termin ma ofendus. S'kom termin tjetër të them se është një servilizm politik i papajtushëm. E dyta, hynë koalicion me vëmëron, nuk hynë, edhe nuk e sjaron pëse. Se me e sjaru edhe të ketë pozitat kjarta që gjithë shqiptarët të kuptojnë. Pse Ali Ahmeti, luftari i 2001-shit, shlirimtari i shqiptarëve, nuk hynë në koalicion me vëmëron. Edhe a i se sjaron. E lënë temën qelë. E treta, ose qka është në vazhdim.
trego pse duhesh të bësh koalicion me LSDM. Cilët parime? Parimet e LSDM-s në një mënyrë ishin relativisht qarta. Shtet multietnik për arsye se partinë e boli multietnike. Shtet, hajde ta përdori terminin që e shfrytëzojnë gjithë, binacional. Se kombet janë shqiptarët date, mirë po pa i nënçmu edhe etnitet e tjera. Si shqiptarët nuk janë më uzurpuës. Edhe këtë nuk e bani. E la mundësin edhe i qoj njerëzit të bëj një platformë në Tiranë. Ideja e platformës Tiranës, ose deklaratës e platformës si këto e përdori ma, ka hynë veshë, është ideja Alia Metit. Edhe është një ide e vjetër politike. Kur partit politike shqiptare, prej të fillu, prej Abdiramanit, Tjerve, Menduit, Arbën Gjaferit, atë, kur filloishin zhduken rritingu, këtu shkëshin Tiran të marrin rritingu. Edhe ky i qoj njerëzit në Tiran, që të bëjnë platformë ose deklaratë. Deklarata është shumë e thjeshtë. Deklarata është se ajo deklaratë është e gjithë partive politike, nuk është e Tiranës. Ska lidhja ajo. Mirë po, disa parti politike me në krya Alia Metin nuk dojshin këtu të nënshkruin, po qëkojmë Tiranë. Pse? Që ajo që insiston të qëkojmë Tiranë, fitoj e rejtingë. Mirë, do ndalemi këtu, po mos ndalemi se ndale pas një iden. Në regull, ajde, përfundoj një fjallin. Ta përfundoj. Edhe ta është kur krejtë të punë bëhen, kush e shfrytëzon këte? E shfrytëzon VMRO-ja. Thotë, derisa biseduam ne, për marrëveshje, nuk kishte platformë Tiranë. Mirë, po kur sumurën vesh, edhe ta është këtu është qelësi, pse nuk e sqarojnë, pse sumurën vesh? Dul fazën e ardhshme platforma e Tiranës. Kjo është ideja sublime e Maqedonasve që 20 vjetë, 25 vjetë e përdorin kundër shqiptarve. Se, shqiptarët këtu jonë të mirë dhe ne mund të meremi veshtë. Mirë po, kur përzien Kosovarët, kur përzien ato Qipnisë, në del problemi. Politikisht lexohet se kur shtetet të ti, menaxhon shtetin tjetër, është problem. Është diplomatik, është shtetëror, është identitetit e tjerë. Kush ja mundsoj këte? Ja mundsoj BDI-ja. E ndimuar nga besa. Zoti Demiri, këto kishte mosmarrveshjet mes partive politike vetë brenda tyre, u detyruan që të shkojnë në Tiranë, por kjo nuk do të thotë se vetëm një njeri apo një parti politike është shkaktare për gjithë këto. Unë i njoh njerëzit edhe partitë politike nga brenda. Po. Edhe për këtë arsye flas. Për arsye se ai njeri që i çon njerëzit fotografohen te Edi Rama edhe të bëhet lajtmotivi kryesor, ai njeri e nisi luftën. Ai njeri, ka dalë tash. Ai tash ta kërkoi kohën tim. Sa ai njeri mashtroi me luftën. Tu është problemi. Dje mashtroj, sot mashtron, të është mashtrimi radhës që ka do tjetë. Në regull, atëre, profesor, si shëkoni këto piksynime të zotit Alajdini, si ashtë shëkoni ju dritë në fund të tunelit, si e interpretoni ju deklaratën e kryetarit të BDI-s? Shifë, nga vetë fakti shifit se situata është acaronë më shoni, dhe kjo acarimë ka pru në këtë situatë që deklarata edhe mua nuk më erdhë e mirë kur tha që nuk shof dritë në fund të këtij tuneli. Fal një sekondë, edhe ty edhe ju, a për dëgjuesit e kam, që në shiqoj. Çka do të thoni ju, ose gjithë njerëzit, e, fundin e kemi zi, s'ka dritë. Ta shpytje tjetëro, pse të kemi zgjedhë? Ti të nga tregoj se vdesim, se zhdukemi, apo të kemi zgjedhë për të në qitë dritë. Këtu është dilema, se më brapë se parashtrojmë pyetjen,
s'kom probleme. A ka dritë, anë në fund të zonelit. A dritë, si, a i thotë s'ka dritë. A i duhet nesër mos jetë në politikë. A i duhet me njerët, thote, po, dikush ka drejtë, unë nuk e shoh drejtën. Unë nuk pajtohem me këtë mendim për arsye se... Nuk ka problem. Jo, jo, diskutojmë, nuk pajtohem me këtë për arsye se BDI-ja për momentin duhet të jetë në qeveri për të mbajtur nën kontrol situatën, për arsye se kërcënimi, si që përmendit Alberti, shumë mirë, e shqelloj shumë mirë fillim, se situata është për para një eskalimi, edhe ne për këtu mund të flasim qartë të duham. Zotëri Demiri ka ditë shumë mirë, e mba mend shumë mirë ka qenë kryetar komune, unë para se hym në studio, i përmenda Albertit situatën që unë e kam kaluar në periudhë në eksperiencën time në Gusti Varë. Për Davin, unë atë që e kam thonë e kam ba. Dhe... Asë një herë e zizë këmë këtë regu. Këtë du të atë. Nëse ma lejon, që të shenë, nëse du të debatëm, po. Unë asë i kohë kam qenë student në Universitetin e Tokës dhe më kujtohet shumë mirë rasti ku shkon për kraje me profesor Milen Fezion, që kujtoj pak më mirë, nga Gusti Varë, po. Po, dhe. Në atë ko, eskaloj situata në Gusti Varë, dhe po e njëta situatë mund të ndodhte edhe në Tetovë, për fat që nuk ndodhi, për fat të mirë nuk ndodhi, por ndodhi vetëm në Gusti Varë dhe patëm atë situatë që e patëm në Gusti Varë. Se përpara asaj situate veç kishëm pas në Inkërqof një vrasje, dhe po të dytën e përsëritën në Gusti Varë dhe po të tretën pastaj mundesh ta përsërisin në Tetovë, rradhazi, Bitpazarin e kështu me radhë. Pra, këtë situatë... Tani, në këtë kontekst, aty, në situatë aktuale. Situatë aktuale, po e njëta situatë mund të mundohen sa e shof, nga këndë vëshrimim, sa e shof mundohen që të hapi një ekces apo një incident brenda Shqiptarë o Macedonë, për arsye se për momentin është topit të luajtur në anën e tyre. Dhe këtu është ashtu problemi LSDM, VMRO, problemi Macedon ta quaj, edhe pse aty ka pas të përzirët e tjera, por problemi Macedon. Mbrëm deklarata që është dhënë nga Zotë Ameti, nuk ishte, dhe me thënë, konforma asaj se që duhet të thuet, faktikisht mu duk paksa ishqetsuar, por edhe kërcnimet nga ana tjetër e Zotit Gurevski, po ashtu ishen tepër jo serioze, për arsye se në një vend demokratik, në një vend ashtu që duhet, ato deklarata që i dha Gurevski janë tepër kërcënuese për vendin, dhe ma do menje që apeli i Zotit Ameti ishte për një qetësim, ose një gjakthosi nga anë shqiptarëve që do të mbajnë, unë ashtu s'paku e kuptoj, dhe për atë se a do të ketë dalje nga kriza, do të ketë dalje nga kriza, dhe shihet një dalje nga kriza, sot ishte deklarata e ambasadorës Gjermane, nëse e dëgjua që pa tjetër të dalim nga kriza, gje ishte dhe Kocianqi që ishte njëti rast që e dhatë një deklaratë që do të zhidhët kryetarin. Po, e refuzun Hanin, e refuzun Mogherinin, e refuzun këte të zhutën. Le të vazhdojnë ato me refuzime, le të vazhdojnë ato me refuzime, nuk është problem. Për këtë realitet du të bisedojnë. Por unë po të themë realitetin tjetër, që në Maqedoni duhet vetëm një qënë. Se Aliameti edhe Grueshki të të nështin në paqë, këtu është problemi. Jo, jo, jo. Shite, Gruevski, Gruevski është po fushat të e garanti shqiptare, e cila në këtë fazë kalonë. Që ka bënë? A e ka parlamentin, e ka bloku, a e ka qeverinë, e ka bloku, a e ka rrugën, a e ka rrugën, këtë ngërqë, kush duhet të zhbëkojë, i murën votat, LSDM-ja, edhe LSDM-ja, me partnerët e vetë duhet të zhblokoje. Tani, ma lejo minutaj një tim dhe të shpiku, masi më bën i pyetje. Jo, për më bën i pyetje. Më bën i pyetje unë i seroj fenomenin. Nëse ju, edhe këto partit politike e lusin VMRO-n, si ta shënë lutje, asë njerë nuk shkon VMRO-je. Unë nuk jam... Po, qëka u froni? Nga politika. Unë nuk jam i politikës. Analiza jote edhe BDI-së është të lusin. Profesor, nuk jam unë përfaqësues politikë. Jo, bëjë politikë, logikën e flakë. Po, mundoj të japë një... Nuk jam përfaqësues i BDI-së, asë një partijë politike. Po, të flakë, mundoj të më... Asë trajtoj unë përfaqësues, unë trajtoj përfaqësues ideës. Nëse, idejnë që e instaloj VMRO-ja, VMRO-ja e kuptoni që ka instaloj. I vetëmi amik i Macedonisë, platforma e Tiranës.
Si në është? A ty du të vilë, po nuk ka mundësi të shi. Anëmik është janë shqiptarët, po s'ke mundësi se të mund të vlasisht prea. Anëmik janë shqiptarët. Edhe tash, në këtë situatë, i ke, se dibe sa janë, 5.000-6.000 në rrugë. E ke rrugën, e ke parlamentin, e ke qeverin. Edhe ai është në fushatë. Kjo fushatë, me prala se Ali Ahmeti dhe boje, Zaevi dhe boje, nuk kalon. Duhet veprojnë. Atëre, le ta dëgjojmë se cila është ideja si pas të Zotit Spahiu për te kalimin e krizës. Momentalisht kemi një kryesus parlamentit jo legjitim. Pa te e thatë parës. Jo, ta shë thamë, qka duhet bëjnë? Duhet këto partit të hekën për veshi të thonë, ullë që këtu, më i vjetri do të kryesoj. Po do të vijë, do të vijë moment, si do vijë? Tani, nëse më lejot, nëse kuptot se për mërë kohën. Jo, nuk më mërë kohën, se të ke fundit do të debatojnë. Urnani, Zotit Spahiu, mund të shpreni. Ideja është që kjo që arë duhet bëjnë, me këtë që e quajnë platforma për marrëveshje Tiranës, sot e ishte edhe në lajme ishte edhe kryeministri Edi Rama, i cili tha se ajo nuk është platforma e Tiranës, po unë kam qënë vetëm si mediator për t'i bashkuar partijë shqiptare në Maqedoni, për... Që s'ku në bashkohon asë njëherë. Po, me vetrimet politike të tyre. Ideja ishte kjo, mesajji që e dha, për arsye se ato kishe probleme mes vete, probleme u marrëvesht, të katër liderët tani bjet jenë... Katër janë? Pes, faktikisht. Katër ishë në Tiranë dhe zotëri tha që nuk ishte, faktikisht nuk janë marrëvesht, dhe tha një copë letër cilën e kanë nënshkruar dhe janë marrëvesht, atë tani e bëjnë të madhe dhe e quajnë platforma e Tiranës, si tha zotëri Demiri në faktin kur tha që... Shkoj ideja tani. Ajo platforme e Tiranës që logaritet, që vëmëros një kohë, derisa ishte në bisedime, këtë e tha, se miku me ideja, në derisa ishte në bisedime me vëmëron, nuk ishte platforme Tiranës. Kur BDI-ja nuk boni marveshtje me vëmëron, kur doli të bëjë marveshtje me LSD-mën, bashkë me partit tjera shqiptare, atëherë doli platforme Tiranës. Unë mendoj, se partit shqiptare duhet, kjo është mesajë dhe me thënë që japë, partit shqiptare duhet në i farforme të tërhiqen nga platforme Tiranës, për arsye se platforma e Tiranës nuk ka as gjë më tepër se marrëveshja e 2001-shit. As gjë më shumë se marrëveshja e Ohrit. Jo, dhe kjo marrëveshje, nëse ti partive o jo ti, jo, dikush që e kërkon se e kam dëgju, kërkosh prej partive politike shqiptare tërhiqen nga platforma e vete. Atëre, pse ato parti e egzistojnë? A di që kanë është të rejkje e partijës Tiranës? Plotësimi i dëshirës së Grujevski. Ti e se Budali. Që ka platforma e Tiranës? Platforma e Tiranës që ka? Ka gjëmë të përse marrëveshja e Ohrit? Ka dale, se unë e këmë shkohë. Unë i se Rama e ka lezu. Unë këmë marrë pjesë në shkrimin. Gjuhën, përdorimin një vetë. Gjuhë si është në 2001-shin? Shtëve mu më bëj shetime. Gjuhë zyrtare duhet bëjt ashtu si janë zyrtare në Tetov, në Gostivar, në Struk, në Kërqov, duhet bëjt Maqedoni. Kjo në platformë. E dyta, decentralizimi financiar. Për arsye se harxhuesi më i madh i buxhetit të Maqedonisë përveç qeverisë është ky, si e ka emrin me ky, me Goceja. Goce e boni 2016-ën, jo si qeveri, sekretari Shkupit, argjimi parave, edhe disa probleme tjera. I vetëmi gabim, që Ali Ahmeti me qëllime futit, ka dalë platforma, a do të paqetë të bëjmë me platforma, po mund bëjmë edhe me marveshje politike mërëna për mërëna... Gjove pse e nxeris marveshje politike, kur kjo platforma, njëzit i kanë fitu zgjedhet me këte. Dikush jave në emrin tash, ne nuk jemi kështu, ama Rama në thatë bëhemi. Kjo është dëshira e Grujevski. Tërhekja prej platformës është mohim i identitetit politik, i identitetit komtar edhe identitetit njërzor. Pse tërhekësh ti dhe dijen se nuk duhet fritet Shqipë Maqedoni? Ma nuk është se do tërhekja nga kërkesat reale. Nuk do të rihiqen nga kërkesat reale, ato do të rihiqen nga... Nervozoam, jo. Atere, zotë jashtë.
Mësë ishte platforma deklarata këtime du pengon të migracioni i shpendve. Qa e ka shumë flo? Pa, po ose migracioni i shpendve, se shkën një dia fara. Kjo është loj e një grupi politik i cili duhet të shkonë në burg. Edhe këto justifikime cilët i përdojnë, përdojnë s'kanë logik. Loj, muabet është aqe integriteti, unitariteti, ato e floskula e në thash gjysme atyre cilët flasin në këto protesta jënë artist. Morin, lekun, mëngjes bëhen, Shakespeare-i mas dite, Otello-ja, mbramje, me pagujtë mirë bëhen, e Skender Beno është problem. Në tonë, këto e në floskula. Ka një sentë. Gjithë shoqëria shqiptare insiston që subjektet politike shqiptare dalin me një farë dokumenti, ose me një farë qëndrimi për disa pika cilët janë përbashta për gjithë. Prej 91. Pa. Po, mendoj se para këtyre zgjedhjeve, e spaku këto dy vite, ka pas presion edhe pi opinionistve, edhe pi opinionit, edhe pi publikut, pi votuzve, që për disa sende, mos bisedohet ma se ka një mbushje të shqiptarve, se disa qështje realisht duhet ma të i kalohet. E dyta, ka një logik shumë që trembët për 90-ës, se ne duhet jemi bedemi i këti shteti, edhe duhet të durojmë budalëqet që përshemu të ashi bënë partia ma e madhe në pushtet. Si këto jënë pa përgjithsi, ato jënë totalisht pa përgjithshëm. Kanë zirë gjithë institucionet jashtë funksionit, tash ne duhet jemi të kujdeshëm se ato jënë të pa përgjithshëm edhe të va plëcojmë dëshirët. Kjo shumic, prapë e thashë fillim, ka obligim të realizoj vullnetin e shumicës qytetarëve. Edhe pik, edhe për atë duhet majnë përgjithsi. Nëse atë nuk e bëjnë, duhet kësë zgjedhje dhe majnë përgjithsi. Tash, vëmëroja kërkon zgjedhje të reja, pse për të mbrojtë, për të mbrojtë unitaritetin e shtetit. Unë mendoj se subjektet politike si pas meje, tash duhet dalin me qëndrim. Kemi pas disa qëndrime këtu aty, se kjo vëmëro nuk mund të bashkëpunoj me subjekte politike shqiptare. E këti formati, me këtë vokabular, nuk mund, nuk guxon të bashkëpunoj me subjekte politike shqiptare. Ajo nuk do me thonë me automatizm si do të bashkëpunoni me tjetrin. Po kjo nuk mund të bashkëpunoj. Gabim është, edhim pse. Jo, Albert, vëmëroja i pranoj këto kusht. Jo, i pranoj të bashkëpunoj. Dekhem, për ajo. Konceptualisht. Vëmëroje ka bashkëpunu me partijë qiptare në 98-ën. Kur PPD-ja ka qenë fituse, PPD-ja ka qenë katalbe, katalbe, se du të asëruje e sensë. Ama unë du të asëruje në qatë, se do më e dhe këtë asëruje, se gje i pranoj, sot si pranoj. Ajo është qështja e sëqarimit pse nuk u bo koalicioni. Pse u bo në 98-ën. 98-ën? Po. Shifë 98-ën. Unë dhe të asëruje. 98-ën ishë krye ministri i 98-ës, 2001-ën tajtë andaj maqëni? Nuk tajtë. Kishte një ide, kështë i kështë e raha, për mirë, dime një shine, në një ditë. Nuk ka problem. Këtë duhet të thëmë. Zotë Jalbek, në shtë konstelacion, në shtë një ndërhyrje të vogël. Vetëm poendën, edhe për shqipës. Flasë si votuës. Mun kërtë, majtë hundës, që t'ja votën dë kujtë, ajtë lënë që ajtë treti, të më shane mu, edhe pas të matë bashkunon. E të thëmë si votuës. Kjo është fundament. Logika e votuzve që e votun LSDM në shqiptarë, të cilët thanë, unë më nuk e votoj BDI-në, nuk e votoj PDSH-në, nuk e votoj këte, po e votoj direkt LSDM-në për arsye se BDI-a më shiti votat. Kjo logika, se unë shkrujta 1000 herë, para se të bëhen zgjedhje, thash, nuk shof shqiptarë Maqedoni që do të votoj parti Maqedonacë. Dhe këtë bindi e kisha. Mirë për zgjedhet në demantun, më bë zgjedheve analizova, cilët votuës e votun lësë dëmanë. Nisim prej përfaqësuesve. Deputet Muhameti, deputet Gjulumserja, kryetar, nën kryetar, që kanë është Edmondi, ju se dini, a e ende babën e kam Beograd. Mirë, tani mos ndonim në të punë. Fenomenin, nëse shqiptarët treguan pjekuri politike dhe indimuan LSDM-s që të bëhet partia e dytë fituse mbas VMRO-s, nuk treguan pjekuri, treguan mashtrim dhe analfabetizëm edhe dëshprim. A është e udhës që lideri LSDM-s Zoran Zaev që të mundohet dhe të realizon ato që e ka thënë? Se nxjerri se Zoran Zaev i problemin? Sepse ajo është mandatar. Nuk është, se s'ka mandat. Nuk është. Nuk ka mandat. Problemi është pak ma i thellë. Unë atë du të asëqaroj. Për arsye se, kër e përmendi këtë atë,
e përmendi strukturat komuniste, të cilët jënë koncepti këti i Zaevit, edhe është në regull, unë i përkraj, mirë po, kur shqiptarët të cilët e votun LSDM, u pareqitën si struktura të cilët mendonin kështu. Ne votum PPD, s'na pru kur gja. Ne votum PDSH, s'na pru kur gja. Ne votum BDI, s'na pru kur gja. Po qka ndodhi? U pasuru BPD-ja, u pasuru PDSH-ja, u pasuru BDI-ja. Edhe zgjedhjet u reduktuan në një biznes. Thot, këtë rend, ne direkt do t'ja apëm votën ati që na premton. Lëse dhe mëja që ka premtoj? Premtoj, kërkesat e këtyu në ishin kanalizim, ti e kënë dëgju, ti e kënë dëgju. Kërkesat e këtyu në ishin atë që se kemë dëgju, kvantashki. Të kemë tesk, që sonë dhe në lajme se dhja e ndëgjove. Njavo, ama ma qitë pikon, jo, jo, lem të vazhdoj edhe të asosi. Të kemë tesk, kërkesat e këtyne ishin të jemi të këtil ose të atil. Asë një kërkes politike nuk ishte. Pse, dëshprimi ishte i madhë të mendu se Zaevi. Zaevi bëni një hapë më mjeshtror. Tha, po, këto i keni. Mirë po, në basë këtyne une e këm edhe ofertën për gjuhën. Zaevi vete tha, e këm ofertën për parti multietnike, që i korespondon edhe me shtetin, Zaevi këtë vete tha. E kom ofertën e këtilë atilë, mirë po, në bazjedhjeve, pikrish parti që nuk e votuën Zaevin, e vunë Zaevin në pozitë që mos ketë asë një siguri. Sot, shqiptarët duhet të adinë, Zaevi mund të ketë guzim, mirë po, nuk ka guzim për arsye Aliametit, nuk ka guzim për arsye Besës, se Besa thot, unë t'ja votat, mirë po, nese t'a luj nana. Qëka është kjo? Kërkoj që ka është deputet. Kërkoj që ka është ministra, jo deputet. Cina është logika? Besa ende pa verifikume, del thot kërkoj që ka është ministra. BDI-ja, 30 herë në ditë thot, kjo është kjo, kjo është ashtu, 50 herë në ditë i shërben Grujevskit. Si me ndoni ju se Zaevi do të del për kësa situate? Se është arsua sot, të shdukim Zaevin, nuk o, Zaevi kishtë një ofertë multietnikë, përshetë multietnikë. Zaevi sot së ndelë, thote, po, Macedonia dojë dy gjuse, e dim për kujtë së ndelë, prej vëdisë. Atëre, zoti Albert, e përfunduat... Këtër kundë e kësha poet. Poet, jove, jove, asë që komë personale, poet dhe në komë, se kjo tendencë e subjekte e politike Macedonia, duke fillu pinodhejtës, kërë në bëshin një indian të vdekun, e dhe rëtash duhet ndërpritet, edhe duhet të penalizohet. Duhet të thot, e, me kështu fjallorë, nëse do të mori zhvota, unë me ti nuk bashkëpunoj. Pik. Ajo është qëtër gjopi asaj që i e thueti. Te e përmend, ku është problemi tash? Une pajtohen se subjektet politike shqiptare duhet të jenë ma decide në prerjen e linjeve. Kemi pa tendenca, këto dhe ditë, kemi pa ashtu tendenca, s'pakti në publik e premjes të linjeve edhe asaj që i thunë këne u mutit vëmëro dhe pëmënes, se mund të bashkëpunohet me qatë fjallorë që e përdorin. Ajo është që të rëgjohë. Ama kjo është fakt, se votusi shqiptar ka fillu të vëdisohet. Ti që i thajë nuk ka kërkesa politike. Shqiptarët kam pas kërkesa politike edhe kure kam pas ekonomin në maj. Ka pas kërkesa politike vitit e 70-80, kure ekonomia shkon të mirë. Nuk dhe hupen këne kërkesat politike për shkak të problemeve të momentit. E në ato që kanë iluzione se ato dhe hupen, e kanë gabim. Nuk hupet. Ka qëndru ajo idea politike shqiptare edhe ma gjatë. Kur u rehen deputetit shqiptar në parlament? E di, po së mfteket për qish ishte. Po qish ishte për Gosivarin, se qish veç Gosivar ka. U rehen për një interes të kotë. Asë njerë nuk u rehen për interes shqiptar. Këtu është të cenësa. Edhe u knaqën a i, si e ka... Poen të ime është, me me në kërën në rafë. Të pushtime në kasetepat, ej, Rejaili. Atere, ju lutem, mos një emra, ju lutem. Nuk e dipë se ura, a bënda kërën. Nuk flasë për emra, flasë për fenomene. Rejaili, me ate, urehe në parlament. Ju si gazetar, asë një nuk e sjerut pëse urehe. Të gjithë urehe në kështë dhe jetë mafër vëmëros.
Asnjeni nuk u re kush dhejt më afër gjuhën shqipe. Asnjeni nuk u re kush dhejt më afër universitetit. Asnjeni nuk u re kush dhejt më afër kanalizimit në Naraqin. Për hirë të vërtetës, këto deputetë të vetë bashkohen mbasi të vetë i hoqën zvaras, për parlament janë i rahtë. Këtë duhet të thonë. Përfundojnë mendimin, sepse më duhet të pyrës diçka. Më dekontrojnë mendimin, Albertin, që njemi modi. Si që vëndohu parimi, që për disa sende duhet bashkëpundojnë, edhe a e ka nëshkrujnë Tiranë, a e ka nëshkrujnë, në gjithë e dim se është nëshkrujnë Tiranë. Edhe si e kush për atë dhe mbane prezësin politike. Edhe nuk duhet ndërgjë. Qytetari duhet votone edhe ti marre për bazë gjithë këto informatë. Po, kjo do të bëhet, uroj që të bëhet praks. Që mbazë gjdo cikli zjedhor, për disa sende, mos hynë anësh edhe t'ja nashkallojnë ato. Edhe me ja nashkallu dhe kënë penalizim politikë, se demokraci ke cikli zjedhoreve, nuk është kjo e pa funqme, bon njerë, ka bim penalizosh herën tjetër. E dyta, uroj që tash edhe është momenti që subjektit politike shqiptare, a do t'a bëjnë atë me deklarat, a do të mlidhen, është absurde ato më mund të ullën të bisedojnë, kur një subjekt politik gjithë kampanjën e vete e bënë kurisë të votuzve të atyndë. Këto e bënë gjithë kampanjën, gjithë qëto proteste bënë kurizin tonë, ne të katërim shqiptarë, ato që shkojnë protestojnë, ne mnin tonë. Dhe dalin subjektet politike shqiptare të ujnëse, asë një subjekt politik, me kështu retorik, nuk do të mund bashkëpunoj me ne. Edhe pik, edhe ajo duhet, bëhet. Edhe treta, tjenë matë qartë. Se këtu, Ersira, Drita, kanë janë, jonë afru shumë afer. Dhe tjenë matë qartë, tja vëndojnë ndije edhe Zaevit, se duhet të amare atë hapin, se do të apërmbajnë plosisht në atë hapin që dhe të amare, se për ne si votu shqiptarë, nëse del ambasadorja Gjermane, edhe thë sa duhet të bëni, nëse del Tusku vinë këtu, thë duhet atë të bëni, nëse se departmenti thë sa duhet të bëni, nëse duhet kemi dilema. Ato e në qëndrime, cilët partnerët tonë ndërkomtari i thunë qarta, edhe subjektet tona politike nuk duhet të revizin majtas gjatas, pa ato qëndrimet partnerve tonë komtarë strategik, duhet t'ja vëndojnë funksion edhe ati që u thetë shumicën e re. Mirë, po, ato asë njeni si bojnë, të dalë e me t'i thëtë s'ka drejt. Nëse se bojnë. Profesor, atëhere, ju të farë mendoni, duhet të dalin me marveshje të re shqiptarët, të vëndojnë kushte, të farë? Filova pa nësta të shqilo këtë tem, shkur dhe t'i bje, po të jem pak më i sakt në atë që them, se të dy bashkëbisedusit e i cekën shumë gjarënët që janë mrenë realitetit që ndosë në Maqedoni, por atë që thash parës që më keq kuptoj zotë i Demiri, jo, bisedën, më lejo të shetë, të lutë, më lejo, nëse mep një mundësi, pra nuk është forma e tërheqjes klasike se këto të tërhiqen nga kërkesat. Nuk është se shqiptarët do tërhiqen, Alberti shumë e tha, nuk është se ne do tërhiqemi nga kërkesat, edhe mas kësaj herë do të ketë një qeveri tjetër, dhe do të ketë sa e sa qeveri të tjera, dhe qdo herë do të kemi qoftë ne kërkesa, qoftë ato kërkesa, qoftë ne do të lëshojmë, qoftë ato do të kërkojnë. Ideja është që këto nuk është se do tërhiqen nga kërkesat, por këto që këtë platforme e Tiranës të hekin prej rendit dhe ditës se në u bo e mërzicme. Dhe si. Ideja është që këto të vinë me një marveshje të kefunit të re, mrenda për mrenda, partive shqiptare, dhe sërisht të ullin për një marveshje të re të kefunit, dhe sërisht të hynë në bisedime me lësët e mënë. Ideja është që unë e kam ide që vetëm të kalohet për këti ngërqit të madhë politikë, vetëm të kalohet nga kjo, të realizohet ajo që duhet të realizohet, dhe të ke funit, kjo frime e re nuk është se është vetëm të lësët e mëja, po është edhe të shqiptarët, po është edhe të shtetet tjera që janë mike të shqiptarëve, që duhet në ndimoj në këtë proces se ne të dalim të ngërqit. I përmendë a parës, edhe këto të gjithë që i kanë qua, qoftë edhe Hanin, qoftë edhe Mogherinin, qoftë edhe Koçiani, qoftë edhe ambasadorja Gjermane, sonde që ajo më dha vullnetin e vërtet, që tha se kjo dhe të i kalohet, kryetari do të zidhet, kryetari parlament do të zidhet, pavarësi se kjo dhe të bëj inate edhe 2 ditë dhe 3 ditë. Në që mënyrë, mendoni ju, si e interpretoni këtë deklarat, në që mënyrë mund të i kalohet kjo situat me intervenim nga faktorin ndërkomtar, si?
me sankcionime, sepse duhet të ketë një përgjigje unanime, një vendim unanim për gjitha shtetet anëtare. Dhe këtë nuk mund ta presim prej Viktor Orbanit, le të themi për shembull, një prej. Shif, kjo do të shkojë deri në një deri në një moment kur do ta shohin dhe ka ajo shkon VMR-ja drejt një protektorati të mundshëm. Pse e them kështu? Domthonë kjo mund t'ju dalë si ide e re, por këto dalin shkojnë drejt një protektorati të mundshëm nëse e shohin se nuk kanë mundësi të mirren vesh për të ikë mundësive nga prokuroria speciale, atë do shkojnë deri te ajo që shtetet hyjnë në një protektorat ndërkombëtar. Ose të hyjnë atë formën që ishte me unë për depin që ishte në vitet 92-3-4 që erdhen, po, 92-3-4 që erdhen në policia ndërkombëtare, dhe ajo mund të ndodhi, si që ndodhi në Bosën, në Bosnjë, dhe ndodhi edhe në Maqedoni, të ketë një ndërhyrje ndërkombëtare, dhe pastaj të ndryshojnë gjërat. Deri aty mund të vijë puna. Po, si do vi deri aty puna? Çfarë duhet të ndodhë tjetër për të ardhur deri aty puna? Po, shqip, nuk është se çdo gjë është jashtë kontrole. Nuk është se situata mund të eskaloj, por nuk është se situata është jashtë kontrole. Nuk është se situata mund të bëjmë diçka, nuk është se situata ne nuk do të mund të dalim të lirë në mrena qytet. Ne të gjithë ushtojmë dhe lëvizim. Mirë tha edhe Alberti, që ato janë vetëm poezitë e artistëve që i nxjerrin në rrugë. Këtu unë mendoj që ky ngërç dhe ky inat që ndodh nga VMR-ja është të ketë një marrëveshje mes të VMR-s dhe LSDM-s për me ikë asaj që do të ikin. Tentime ka pasur nga faktori ndërkombëtar, madje edhe këtë kohë të fundit për të ulur në tavolinën e bisedimeve, por LSDM-ja është ajo e cila nuk pranon sepse thotë se s'kemi çfarë të flasim. Normal. Me gjeneratorin e krizës, i cili është Nikola Gres. Hajde pak. I shumicës nuk ka kapacitet edhe mandat tash ta amnestoj dikon. Përsëritet e njëjtat e strigjen shqiptar. Herën e dytë për mend. Unë dhe të regoj, jo e kuptova. Jo të regoj, e kuptova. Ti rezervoj nesër të kërkoj. Normal. Vetëm një tentë të përdiqëm, vetë normal. E kuptoj unë, taktizojmë se sot. Për t'ja larguar, se dhe mu taktizojmë. Tërhekjo është gabim. Këtëll me zotni. Tërhekjo është gabim. Pse të rriqesh? Qka ne kërkojmë? Pse nuk të rriqet VMR-ja, e cila nuk thot të mëroj gjuhën Maqedonase, thot Shqipja mos jetë. Në bisedime shumë të rëndësishme, në qilë ka dalë me. Ti e të ushtë të rriqen shqiptarët, VMR-ja thot ne jemi... Këtë e thonë artistët që kjenë në qendë të shumë. A neve artistët atë e VMR-ja, ato e në 50.000. Kush janë 50.000? Shedica janë. Po e shofë se nuk e dini. Po 4.000, 5.000, 50.000. E shofë se nuk e dini, pra ne... Nuk e dhe qytet, e që unë i njof ideatorët, unë i njof Mirkën, unë i njof Damevskin, unë i njof ato, edhe unë i di sa pare marën ato. Mirë po, fakti që ato ka njerës, a BDI-ja s'ka njerës, PDSH-ja s'ka njerës, BES-a së nxjerë as një njerë. Ky është problemi, se ne duhet se nxjerim njerës edhe na me të njëtën platformë. Na e mbrojmë Maqedoninë. Nuk e sulmojmë Maqedonishtën. Maqedonishtën, këto duhet të mbrojnë Sofje. Na e respektojmë. Po ka dalë të përfundojnë. Në bonithirje të është për në shka qëtër. Qëka bëjë thirje? Ato bëjë. Që e lezoj thirje? Pa e lezoj thirje për asyse... Brëshki bënë thirje. Unë asë një thirje zbojë. Unë të regoj se. Unë këmarë pjesë negociata. Kur më është propozu, dhe ti zotni, atë flamurin tënë që e ke vu, ose i që, ose vini vetëm një vizë. Ky është Branko Cervenkovski, se duhet ti dim punën. Thësh, unë nuk kom mandat flamurin kombëtar të ndroj. Unë nuk kom. Unë dhe vazhdoj të mbaj flamurin, ati bane punën tënde. E di si përfëndoj kjo ide. Unë përfëndove Hamburg. Aj, e vazhdoj e në vete e vijun bizjeve. Edhe, deri sot nuk mund të mënë kam vetë. Pse BDI-ja këtë së ne bënë? Pse partit tjera së ne bënë? Pse ne duhet të kërkojmë fajin se shqiptarët kërkoj kanë shqipë folin në shtetin e vetë? E tash, pyetjen tjetër, cili parim në botë, në bacinë evropiane, thotë, sulmojë shteti ose gjuhën e tjetrit. E dini qëka ka? Ka parim ruje gjuhën tënde. Gjuhën frenge, që unë jonë frankofon, ka 1000 ligje me cilët mbrohe.
Mirë po gjuhë e frenge, asë një liqë nuk ka për të sulmu gjuhën tjetër. Maqedoni që ka ndodhë? Sulmu gjuhë e Shqipe. Këtë këtu njëse ti. Pse sulmu gjuhë e Shqipe? Pse? O shparim demokratik, edhe shqiptarët duhet të rrhiqen, edhe thonë, okej, okay, do folim një 6 vjetë maqedonisht, edhe në basasaj do fillojim të flasim Shqipe. Ide e fashizoide është. Partit politike këtë nuk e shfrytëzojnë. E dini pse nuk u lejmëruan? Ju boni, ju boni shumë mirë thirrje në këtë fond evropiane. A di pse vuajnë? Se... A di pse vuajnë këto? Leta... Vuajnë letësh, evropianë. Letësh na thoni këtë. Kush nëse nëse ot ka jo ot Tiranska ta platforma. Se duhet të lashim pse i citoj. Pse su hajde pak ta najim. Pse nuk u distancu besi evropiane prej platformës Tiranës, këto që i quajnë? Unë thëmë platformës shqiptare. Pse? Për arsye se ato e kanë lexu, edhe kanë pa. Qka ka në atë platformë? Ka përdorim gjuhës, ka përdorim ose nevoj të decentralizimit, ka nevoj të funksionimit normal. E tash, në nën tjetër. E ke... A të veç kërkesa normale. A, bon, e po që këtë të jëmë po, të tha, po, po, brandej nuk u distancu. Po, pse duhet, pse duhet, pse duhet, më falë, Albert, pse duhet se... Pse duhet atëherë të bëhet aq e madhe kur të njëjta gjëra mund të bëhen? Edhe pa platformë Tiranë. Si i bëne be vlla? Kur i bëne ti? Si i bëne? Nuk është puna se, është puna se mund të bëhen. Ne provuam 95-ën, 91-in, si disa vjet ke. 90-ën kemi provuar, se unë jam atëherë prej atëherë. Jo, jo, unë i provuam 2001-in, i provuam 2008-ën, që nuk bëhen. Po pikërisht 97-ën ishte, 97-ën ishte rasti kur u bë thirrje në Tetovë në Kostivar, kur në Kostivar na ndodhi ajo që na ndodhi. Mos të ku ishim, më fal tash, më fal Merice, ku ishim në Tetovë, ku kam qenë student atë periudhë kohore, ku ishim në Tetovë? Dhe pse ndodhi ajo që ndodhi në Tetovë? Pikërisht për çështën e flamurit, kur ishte në Kostivar dhe Tetovë, se si pastaj natë ku e lat vet kryetarin e komunës Kostivarit, si u tërhoq pastaj PDSH-ja prej tij dhe ndodhi masakra në mes të Kostivarit. Teza më idiotike e prodhuar nga gjithë çarqe ka dalë tash. Se këtu prekën tash e teza për ne mos mos bëjmë re. Shërbimi me Maqedonisë se pastaj bëj horizonte. Po jo, bëjmë kush e kalon vetë. Zoti Aladin. PDSH-ja. Ai ka qenë vendim partiak. Asnjëri s'ka qenë vetë Rufiu. Gjithmonë ka qenë me partinë. Pastaj u tërhoqën. Po ti ta shpekulloj. Ti kthehemi aktualitetit të lutem. Për herë të qenë me partinë. Mos mos gjumkur. Unë për herë do të kështu. Arben Gjaferi për herë ka qenë. Po po të ishte ashtu nuk do hiqesh për flamuri. Po po të ishte nuk do hiqesh u fyze. Sa doli rrethun ku po të shkoj. Ju lutem. Se u largua furgoni. Ju lutem zoti Aladin. Tema është në rregull. Tema është diçka tjetër. Nuk më nuk lejo se më shrimesh. Po ne e kemi pse para se mundohemi ne. Për flamur. Ok, urdhoni një intervencë. Shqiptarët me u tërhek për deklaratës, Ivanovit i pengojnë bilbilat. Po ja, s'ka lidhje. Pse e kërkon? Do të thonë nuk ka lidhje. Realisht para 11 dhjetore ishte deklarata, po një fjalë tha Zaevi në Zvicër, këto bën kampanjë. 3 muaj ditë kishte kampanjë këtu kundër federalizimit, edhe mendoj se më shumë ma fans i federalizmit, edhe i federalizmit në Maqedoni është Gruevski, se më shumë se ai askush se ka përdor atë fjalë. Kjo është, ne kërkojmë logjik politike, logjik ligjore, logjik kushtetuese, në veprimet që janë politike, këto janë veprime politike. Kjo s'ka lidhje as me realitet, as me frikë fundamentale të Maqedona, si se ne dumë të va hupim identitetin, gjuhën e kështu. Kjo është spin politik i njerëzve që duhet shkojnë në burg. E tash ne këtu urrejmë fjalosemi për një realitet që është ai. Ato nuk duan dalin pi pushteti, se e di. Momenti kur e dalin pi pushteti, nuk mund të bëjmë presion institucioneve, do ballafaqohen me ligjin në Shkëmburg. Edhe gjithë lëvizjet, çdo veprim, pavarësisht si është. Ivanovit, unë jo mendoj se 5 milion njerëz, po ta mbote ka sjeru, se platforma, deklarata, çka do të jetë dokument, mund të shkruan atë se unë duhet ta ndroj Maqedoninë. Pa me e kalu në parlament, zbohet ajo. Unë kom qënë në zyrat e Sinn Féinit në Belfast, ku në program e kam bashkimin e Irlandës. E kam program politik, po së unë e realizujmë parlament, se si kanë numërat. Këto e në prala, flotë. Po, ama e kanë program. Edhe kërkush në Irlandë, nuk ishko në dërmen të ndalat subjekt politik, se atë ka program politik. Dutëm, se zgjidhë, dutëm, se, qka me bonë? Dutë ne qkojmë
Nuk kupton, nuk do të ne të shkojmë tani, do të ne të shkojmë tani kurban për këtë situatë? A më ndonjë punë kurbani, ne kurbanizohemi vetë. Nuk kurban. Nuk kurban. Nuk kërkon. A bën ta? Kërkon veprim politik. Veç ta. Atë. Atëre. Cilat me cilat mekanizma te kalohet kjo situatë? Ka mekanizme devi. Këtu këtyre edhe mizat u pengojnë. Normal. Çdo gjë me hoj. Me thon subjektet politike shqiptare nuk kemi asnjë kërkesë, as diu, as prap atyre du pengon në desen. Nuk kanë problem me shqiptarët ato. Shqiptarët janë justifikim. Ato kanë problem me daljen mbi pushteti dhe të vinë Zaevi. Ajo është e vetmja një frikë. Ne jemi justifikim. Para s'kur thash se duhet të rriqet vëmendja ke fjalori, është se më bëjnë propagandë në kurizin tonë, se ne jemi, ama ne jemi qytetar, kemi një farë digniteti. Zgjedhja përveç se nëpërmjet parlamentit zbohet. Çka më u bë? Edhe zgjedhjet parakoshme ato, groshat që i kërkojnë, prapë nëpërmjet parlamentit bëhet. Ktu zgjedhja do jetë nëpërmjet parlamentit. Albert, si do zbllokohet parlamenti? Apo parlamentin. Hajde sot opozita kjo. Pse se deblokon? Ta them si mendoj unë. Si do ndodhi? Si mendoj? Unë mendoj unë se do të tregoj. Unë mendoj si deblokohet parlamenti. Katër deputet. Kësaj majoranse, që kanë 67, e kapin përveshi atë se ka emnin atë Veljanovskin, i thunë, ullu që atje, ose, edhe i thunë matë vjetrit, ullu këtu, se kjo është regulorja e parlamentit. Veljanovski ka shkel regulore. Unë këtë punën e veshit dhe kisha kërci. A më do mlejt a thomë, se nuk o vetë majo varjet. A këtë du është vishat, nuk ka jo dushat. Se ma eshëm dhe ka jo dushat vi. Do të thotë, ose ta imponojnë vetë vetën, a me kap me dveshit, ose të zojnë kariken para, ose të vazhdojnë masorës 18. A jo, kja, 3. A më s'ka lidhja, ti me u duhet vendi. Iniciativ për pik të rend, rendit ditës ka, ka 10 deputet. Nuk ka një justifikim, ato para nërë, si vëtu, së nëjse su ne bëjmë. Se mund të bëjmë. Nëse frigen pi presedanave, le talojnë punën. Maqionia ka pas presedan, atë ditë, kur përvesh i kanë hekë, edhe i kanë zvarit deputetet, kur votohesht e bugjeti. Edhe nuk u prish Maqedonia. Tash nuk mund ne... Pikrisht pas kësaj iniciative që e dha Oliver Spasovski në kuvent, ndodhe deklarata e grueskit se... Ama shif, aj mund kjapë... Nëse tentohet të mirët pushteti me dhunë, atëherë është populli. Po tash populli... Është friksor. Shif, edhe populli me undodh, që këto që e kanë shumicën, kanë ma shumë popull. A më kupton? Nuk o këtu pun populli, se populli nuk kanë fuqi ato ta iscenojnë me popullin ashtu për masash. Po e dita, nuk mund të është gjithë popullin ma qëni, futët në vërim, e në thote, e, hajtë jalojmë ne këti pushtetin, se kitë në abone problem. Nuk ka shtete ashtu në botë. Shtete normale, në botë nuk ka. Ka, Rusia. Më në botë normale. Belorusia, Turqia. E për tash, në këtë kërplu në Gruevski. Ama nuk e thash fjali, tash në botë normale. E në qëllova kështu në të mëjtë. Në më tonë, në botë normale, europiane, që dhe në këtë në dumëshkim, nuk ka ashtu. Edhe ki shtetë, këto qëtarë, këto politikanë duhet të regojnë kapacitet, që ki shtetë ka kapacitet tjetër. A do e të regojnë këtë kapacitet? Po, dhe e të regojnë se s'ka shkatbojnë. Unë mendoj se që këto fjalë, që ne e kanë thonë partnerën tonë ndërkomtarë, duhet t'jenë shumë mesajët qarta për subjektet politike shqiptare, jo vetëm që të kenë qëndrimin e qartë, po ta inkurajojnë, ta shtyjnë, edhe atë të cilën ja ka thonë në shkrimet për të marrë mandat, që këtë punë ta bënë. Se për ndryshe, këto probleme nuk janë asgjë. Ne të kemi probleme të përditshme mas 15 majtë. Ne s'do kemi kusht të pastrone lomet, arsimtarës dhe kemi rogë, këto e më parat. Pse për shkak se su ne hekim në këtë tu e thej ligjin, nuk guxojmë të andalojmë këti thyrje në ligjit, se të nga bon ka probleme. Ajo është e papërgjithshme. Këto janë të e thej ligjin, kushtetutën, normat, regulore, gjithë. E ne u thëjmë, ani me bonja, veç më ketë probleme. Si u boje pu? Ajo është e papërgjithshme për atime që me kemi thonë votën. Neva kemi thonë votën, vëndoj shtetë ligjor, bëj reformat, na qenë ka Unioni Evropian, na përmisojnë jetën. Ajo të na majnë peng të frigës prej mundësist problemeve që eventualisht më të shkatibone leadership i asaj partijë. Si pas ju është do me thanë, nuk ka zgjedhje të reja, po qeveriere? Ama zgjedhje të reja edhe me u bo edhe vëmëroj, e din se duhet deputetet të votojnë. Ma që një vetë në parlamenti mund që malë zgjedhje. Asku shqetër.
Kuzhin kryetari për në artë. Një thanit Skënderbeu. Zotë Jale Gjen, jemi në regull, po është pytjet përfundimtare. Lirin zvapruna une e gjithën mesjus. E tash, Lirin nuk e cjell. Lësë të mëjë nuk e cjell atë si se gjenë mes nesh. Nëse ju sot ideen e keni, përse bicedat jënë të tila. Kush dhe demokratizohi Macedoni? Ju a e kuptoni se Vëmëroja nuk donë të demokratizohi. Këtu në shpika. Të zhduhet të gjesh metodën si të gjesh Lirin. Unë për këtë flasë. Në regu. Metodët duhet jetë të ne. Si do gjindet Liria këtu? Si do funksionoj demokracia këtu? Si do formohet qeveria reformatore? Si do sundoj drejtësia? Me një fjali dy, ju lutëm se jemi ka fundi emisionit. Në këto rethana, shtu si janë. Kush duhet të bëjtë? Pa ndryshu, pa e hek atë si ka Veljanovski, pa kriju qeveri tre, pa e suspendu atë profesorin si ka emnin Ivanov, ti nuk ke demokraci në Macedoni. E tash, objektivi jo, jo të kërkojsh demokraci, këto t'i zhdukish. Edhe që të instalojsh, jo t'i zhdukish, politikisht, që t'i instalojsh princip demokratik. A gjithë ditën zhduken politikisht, ne sonde flasim për demokraci. O Zotë, parlamenti nuk të funksionon, qeveria, kryetari nuk jep mandat. Zonjë, si me ndojsh ti? Kur ti e parashtrojsh pyetjen, qka ti ke në kokë? Kështu tani, ju kësi juve, unë nuk ka. Jo, në përmjet të e kom, shembul hiqet Veljanovski, si që patë ju. Atere zhblokohet problemi. Zhblokohet problemi. Formohet shumica e re parlamentare, ajde le temi formohet shumica e re qeveritare për mes KPG-ku. Qeveria fillon të funksionoje, Vëmëroja nuk do të pranoje. Po tani këtu e kemi dhe gjithë patën kushtetuse. Vëmëroja nuk do të pranoje, unë kom. Vëmëroja nuk do të pranoje edhe ke një konflikt, kontrolun në parlament. E dish, ne mbyten, ne refen deputet. Kjo është ideja, se politika ka edhe qëmim. Gjukata kushtetuse të ahet poshtot, kjo qeveri nuk është legjitime. Instrumenti i vëmëros është batë krejt e dim. Në të boje, këto di qëndrojnë. Këto di qëndrojnë. Ashtu si qëndrojnë Veljanovskisat. Ashtu si qëndrojnë Ivanovisat. Pse kështu nuk e analizojnë? Nuk kom problem me ty. Kom problem me imaginatën e njerëzve të cilët presen se dikujsh duhet në asjele Lirin, o vla, deputetje, 1500 euro marish. Si arsjetojsh rogën? E ke drejten, e ke legjitimitetin, i ke votët, që amamin punojsh. Atere, si përsi... Ta lutish Gruevskin. Mund të ndodhe një gjë e tjilë. Jeni optimist se do kemi qeveri tre? Jo. Po qofte dhe si pas kësaj që e thoni? Jo. Qfar? Qfar do kemi? Do kemi një... Do vijen një qeveri teknike mbas disa mujve, kur do tentojsh duket prokuroria speciale, dhe tentojnë, tarohen këto krimet që... Alberti i donë t'i përmende, unë i njohë mirë, edhe në një mënyrë të amnestohen gjithë, edhe nacionalizmi Macedonës zbutet, edhe te i kalohet. Mirë, po kjo do jetë vështërsi, për arsye se, ka njerës, një gjë nuk e kuptojnë, krimi ekonomik nuk harohet, asë njerë. Ta dëgjojmë edhe profesorin, pyetja e fundit, sepse nuk kemi koma tepër, si do të kalohet kjo ngërcë? Unë kam shumë shpresë se do të kemi qeveri, mendoj me qeveri në mes të lësë dhe mësë me Parti Shqiptare, nga që Vëmëroja do të shkojë deri në fund me këtë shtyrje që mundon në bojë, dhe më thanë mundohet të fitoj në ko, mundohet të fitoj të shfryzët gjitha mekanizma që i ka, për me i hikë situatës, por në gjithë moment është tërë në atë momente, ato mundësi dhe do të vinë në një fasë kur duhet të kalojë në pikën e dy, gjithësisht të zgjedhja e kryetarit parlamentit, ose, si mas asaj që parasho, unë besoj që për javën e arshme duhet të ketë mundësi për një levizit e re politike, gjithësisht një qeverit e re politike. Shkon bastarë, njështë. Dhe shpresoj se... kjo do të ndodhi, besoj që do të ketë në i farë marveshtje në mes të LSDM-së dhe Vëmëros, me ndikimin e faktorit ndërkomtar,
tani ne çfarë do të marrveshje të re në tavolinë bisedimeve të ulen sërish liderët e partive. Jo, është këto është që dihet e përmendëm që 2-3 herë se mund të vëmëra dhe të PMN-s mundohen të shpëtojnë nga ajo situatë që kanë të krijuar gjatë mandatimit të tyre dhe ato mundohen të ikin asaj situate, mundohen të shpëtojnë për asaj situate dhe besoj që do të ketë një farë marrëveshje. Nuk e di çfarë marrëveshje do të jetë ajo, por se nuk kam unë instanca politike, por besoj që do të ketë për me darë për i kësaj krize dhe pastaj se si do të krijohet, do ta shohim nëse nuk ndodh kjo në mënyrë më të lehtë, do ndodhi ajo e dyta që shpesh profesor Demiri e përmend që mund ndodhi edhe për veshit të largohet krye parlamentari apo të largohet nga vendi dhe të vije Mnjolloski që është si deputet më i vjetër për momentin në parlament dhe të fillohet pastaj procedura e dytë dhe kur do të vije situata te gjykata kushtetuese a do ta pranojë ajo, pastaj edhe gjykata kushtetuese zgjidhin po ata parlamentar, po ato deputet, edhe qeverinë e zgjidhin ato dhe pastaj fillojnë dal nga dal ndryshojnë sendet. Mund të ketë edhe eskalim të situatës. Domethënë të dyja janë të mundshme. Besoj që faktori ndërkombëtar me deklaratat që jep është për një kërkon një qetësim në Maqedoni, kërkon një qetësim situatë në Maqedoni dhe mundohet nëpërmes të parlamentit, nëpërmes të mjeteve politike të shkohet deri te zgjedhja e situatës, zgjedhja e problemit apo rregullimi i situatës. Për arsye se çdo mundësi tjetër do të mund të bëjë të sillet deri në një eskalim politik në Maqedoni. Gjykata kushtetuese mund dënoj Rufiun e dënoj Flamurin Geli. E këtë duhet të kesh kjarë. Gjykata kushtetuese mund se kështu, nëse ngelen qeveria reformatora e në sukses. Për këtë punë nuk kemi njerës. Nuk është justifikime dhe gjykata kushtetuese. Po jo be onë. Po atë e themu. Po jo be mund të dënoj a qeveria funksionat. Gjykata kushtetuese shumicën e re, su me ndryshon. Maqedonia ka një shumicë të re, ka të deputet që mund t'i ndrojnë vetëm qytetarët në zgjedhje, cilët mund t'i shpallin çdo deputet. Ç'kjo shumicë. E në ajo është mekanizmi që e detyron, vëmëron, që për muaj me radhë, për 29 janarit, t'i insistojnë tavolinë. Se hikje e përgjegjësit bëhet vetëm në përmjet tavolinës. Edhe ato tash insistojnë tavolinës, ato këto informata i din, ato e din se nuk mund shpallë zgjedhje të parakoshme Trajko Veljanovski, s'mundet. Do një kryetar i parlamentit, me shumicën e votave, shpallet zgjedhjet parakoshme. Unë nuk e di se nëse ja japin atë luks Gruevskit, se si do të balafaqohen me qytetarët gjithë ato lider politika, se ne të kërëm përgjegjësia. Në çdo njëri prej nesh, ka në i përgjegjësi në gjyqë për budallë që, a këto për krimit këti formati, tash mund e shkantikin tavolinë. Pa të rëdhe ne si qytetarë dhe kërëm tavolina. Aty është problem. Unë jam i bindet se ne dhe kemi qeveri. Unë kam shumë skeptës për kapacitetin e kësaj partije që të eskaloj situatën në përmasa matë mëdha. E nuk ka. E treta, ne që i shofim këto proteste, e shofim se ma shumë ka ditë punë e se ditë jo punë. Ajo është ka një shkak. Se ato që protestojnë me entuziasm, me dëshirë, me vullnet, në vikend e mbushin sheshin. Po këto që jonë duke dalë për i vendit punës, me instruksione, dalin zakonisht ditë pune. Pra në këto informata që janë prezente, këto i din gjithë. Se vejnë në nëshmojsh, më në nëzirë i shqiptarët. Jo, pa nuk ka që më punë. Ato dalin, që së dalin shqiptarët? Unë du të thonë. Që më dalin shqiptarët me tjetër mote? E mbrojmë Maqedoni. A ju le dalin? Ku pëse zullën? Jo, ama le dalin, nuk të mund atë dalin e më dalin. Unë du të thonë se këto... Logika politika është kjo. E kom parlamentin, e kom qeverin, e kom rrugën. Pa. Ato e kanë rrugën. Qeverin. Distanca e fundit mund të jetë rruga, zoti Demiri. Por ajo funksionon, nuk e shihni se procedurale. Oni procedurale. E ka qeverin, e cungume, parlamentin e ka të bllokut, rrugën nuk e ka me entuziazëm. Nuk ka. Ama ti e lexoj si ka me entuziazëm. Ato thonë. Çdo ditë i shoh. Ato thonë. Ama ato mund të thonë çka duhet. Çdo ditë në ora 5 i shoh. Personet kryesor, lëvizja kryesore në Maqedoni. Unë i shoh. Mediumi kryen bindje. Unë i shoh. Mirë, ama ne mos kemi parë rastisht. Unë i shoh. Mos kemi parë rastisht në protest masive në qytetin dytë më të madh të Maqedonisë. Në Teto? Jo. Manastir? Në Kumano. Lutem, unë i komentoj ato fakte që janë fakte. Emocionale. Nuk ka ati entuziazëm. Ati shive se është instrument. Prandi, thash, unë e shofë zgjedhje në përmet parlamentit edhe unë besoj se dhe ketë një shumicë të re. Kur?
E tash, më pyet asaj. Tash, për kush beson? Tash, jo e unë besoj. Një pyetje për 1 milion dollar. Po mirë, 1 milion. Nuk besoj para bashkëve, se janë, domethënë janë animu këto, janë tash ma agil këto që e mbrojnë Maqedoninë prej zdikujt. Mendoj se pas bashkëve do të ketë. Po varianti është ai. Edhe ne si shoqëri duhet të bëjmë presion kjo shumicë që ta realizojnë çat vullnet tonin që e kanë marrë në përvjet votave. Edhe mbaron ajo punë. A justifikime duhet të minimizohen se nuk ka justifikime. Shka me bo ato? Edhe në tavolin me ujtë, prap atë tavolinën në përvjet parlamentit e kalit se në maqenis mundet ndryshe. Nuk mundet. Që shtu e kam shkëtë kushtet. Do të shfërzojt gjitha instrumentet që kanë. Po, gjithë në instrumentet që kanë, do mbaroj situatën në parlamentit. Në parlament do të zgjidhet ajo dhe forma se si do të zgjidhet i ke forma se si do të zgjidhet. Ne do të kërkojmë përgjegjësinë se ato në tavolinë hapin atë koncesione, po unë do bëj këtë, po ti do të çliroj, ti nuk duhet të përgjigjesh. Pra atë të përgjigjesh prapë politikanë. Mirë. Në zgjedhje lokale. Kemi zgjedhje lokale mas kësaj. Mirë. Besoj që u dhan disa mesazhe, kaq ishte minutazhi për këtë debat. Sonte ju falenderoj shumë për pranimin tuaj. Shpresoj që do shihemi edhe në rast të tjera, besoj edhe me qeveri të re ndoshta mbas festës së Pashkëve. Nuk e di nëse ndodh siç thot zoti Alberti. Inshallah nuk ndodh si thot zoti Alajdini që mund të mos kemi qeveri. Vetëm mirë përdorin inshallah. A 90% që përdorin inshallah, zdi a besojnë në inshallah për arsye se atëherë janë dobët. Unë inshallah a e bon, jo une. Është term ndërkombëtare. Jo. Të shpresojmë. Të nderuar shikues, unë ju falenderoj për vëmendjen me të cilën na ndoqët. Shihemi sërish të martën e ardhshme. Deri atëherë, mirëmbrëmje.